A e ka përfshirë policia, vllan, trafikant, drogët, Fatmir Xhafës në listën e personave që do të verifikohet pasuria? Pse është i paprekshëm Sajmir Tahiri subjekt direkt i ligjit anti-KÇK? Kush e pengon policinë të zbatoj ligjit njësoj për gjithë dhe të verifikoj pasuritë e miqve të dënuar si trafikant droge të Olci Ramës dhe Taulant Ballës? 48 orë janë të mjaftueshme për të sqaruar opinionin publik, i cili në fakt në çdo sondazh shprehet në shumicë dërmuese se nuk i beson qeverisë Edi Ramës as për të luftuar krimin, as për të luftuar korrupsionin dhe për të rimëkëmbur ekonominë e vendit.